Tre të mitur të moshës 16-17 vjetë që janë përgjegjës për mashtrimin ma të kompjuterit të djetra personave duke përfituar shumën e 30.000 eurove. Tre adoleshentët janë zbuluar nga sektori i krimit në tiranja monitorimeve të rjetëve sociale dhe burimeve të hapora, ku janë konstatuar logarit të ndryshme me të dhëna të dyshuara të falsifikuara. Tre autorët kryoni logarime të dhëna false, me emra vajzdash dhe në përmjet postimeve në këto profile, premtojshin favore seksuale kundrejt pagesave të ndryshme ndërprerjeve pasi përcaktonin vendin e takimit, kërkonin që bagesat të kryhen në vendodhjet të përcaktuara prej tyre. Ata i orientonin përmes komunikimit në rrjetet sociale për vendet se ku duhet të lihet bagesa dhe më pas largoheshin duke i bllokuar personat në llogarinë e tyre. Për shkak të moshës, tre adoleshentët po për përshëndohen penalisht në gjendje të lirë.